A je mirë? Mirë. Pse po mendon që jam keq? Qashtu m'u duke pak i trodhët. Po se s'kom fjet. Pse s'ki fjet? S'kom fjet, më kanë jas flan njëre. Ka naj arsye? Po dhe jo. A do me kallzua me mojtë për veti? Jo, më në, kom me Benitën, kena kesh, kështu. E sot a keni kesh? Po, deri më një moment. E pse po bëj fake kishe po përlahe? Ku është fake? Pse, pse ja keni një... Vallaj qashtu m'u dok se, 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 dit, se dita historinë. Ah, okej. Okay. Mbas asaj. Kur nuk e din historinë, duhesh m'u informu, me dit historinë. E po që ku jam tu u informu? E bëni konsiderat, do të thonë fake, se tani... M'u dok fake, thash. Thash nuk është fake? Thash po m'u dok fake. Do thonë ti Po tash po të ngoj, po ah, tash jam ka të ngoj. Okej, pra hapi vesht. Hapi kam mësani. Nga sa i përket unë dhe Benitës, Kapne lajmin. Nuk është pjesë e rana se e pëlqej. Tuni, atë pjesë e kena fol na ndonjëherë, s'e kam anin. Okej, po, po sot pse s'je mirë? Jo, unë e bazona pse, se ti shkon pjesë e lujës, nuk më kish një. Okej. Besoj që më kesh përdor për lojë, nashta, nashta jo. Po... E anës saj? Anës saj, një ranë e vogël, që s'kam qef edhe qaq. Do me thonë, ajo të ka rrejt ty, e të ka bo me dyshu në pëlqimin që e ka ndaj teje. Besoj që nuk është dyshimi, po kur të rrejnë, unë prijet besa. Ja. E. Po po du me thonë, rrena se e ka shkaktu dyshime, ka ana e jote për pjesën e pëlqimit. Jo. Po ashtu e the. Jo. Unë e pëlqim kam, pra? Po kur të rrenë. O, pëlqimi i anës saj ndaj teje. Jo, nuk është aty. Ndoshta e di që ka pëlqim, po dikush e ka tani mund të pos rrenë në gjak. E çfarë rrene ka ka kombra ajo se s'po... Jo, është thjesht që e kom marrë para 2 dite, thash... Nëse e ki lojë, thash, më kallzon, unë nuk unë jam i gatshëm me lujt, nuk është pyetje që nuk luj, jam lojtar. Për derisa më shpjegon që ki pëlqim real, edhe unë kam pëlqim, thash. Unë muj me ndërtu diçka se për me po më pëlqen si qikë. Okej. Ke numër 1. Numër 2. Tash te pjesa e Klodit edhe e pjesa e lojës tonë me Klodit, tash nuk po du më përshi. Lojën që e lun ajo me Klodin. S'di që kanë, kisha ke, thamë, okej. Do më thonë, kjo pas ka lojë me Klodin. Nuk e di. Ashtu e the. Po, unë e thash... Si pas teje. Po, si pas meje, veç pak ta shpjegoj. Lun me Klodin, apo Klodi me Benitin. Jo, nëse thash do më përfshin qëtë pjesë, se nuk e kam zbatu, nëse e ki loja se ki. S'më ka interesu. Po mu ma zbatove që ashtu. Unë e zbatova në të mënyrë që nuk po du më kon atë pjesë. Po ti mendon, do me thonë, unë e prej qësaj bisede, po mu me nxjerr që ti mendon që Benita e ka lojë... S'ka vlere. Ka lojë edhe me dikon tjetër. Jo, që ta shtormi ta e Rrenën s'pe kuptoj. Ta ashtu. Okej. Kur kuptuar, tani në fund e zbaton ti qysh don, okej? Okej. I thash nuk po du më konë pjesë e këtu, i thash nëse ki pëlqim real, okej. Nëse s'ki, nëse ki veç për lojë, kallzëm, thash dyjat mujnë më kombinu. Po, mos me dalë edhe ti si budall. Më kombinu, po nuk mos me dalë si budall, mos me dalë që të kam ashtru dikush, s'do të që i budall. Je lëndu Po, i bjen edhe pak pa self-respect. Po, jo, se nuk mosh me ditë. Je, se për sa dikush Jo, se nuk ta bën mirë sy. Jo, se kur të në pyetje ndjenë, nuk mosh me ditë se e liron vetën. Okej. Është kjo gjë normale dhe unë e liroj vetën këtë arsye, veç e ka dhënë njëri fytyrën e vet. Do me thonë. Nejse. Se do me thonë kur gjë alo, se kom kry edhe tani e qetë do me thonë. Okej. Edhe Elion, po tamë, te kur erdha, thash okej, thash këtë pjesë nuk po du më konë, ja nëse më tha okej, s'është problem, ja nëse me ndërtu. Do me thonë ti i ki thonë asaj mëse më përfshi mu në lojën me Klodin. Po, tha jo, tha po pëlqen, ja nëse me ndërtu diçka. Okej? Klodi pi pëlqen. Nga, më tha mu po më pëlqen ti. Thash okej, ja nisëm me ndërtu. Prit një herë, ajo tha ti i pëlqen a Klodi? Jo, mu më tha, ti, a, tha Toni po më pëlqen, po du me Ah, konë një Se mu përfshirë. më duket, ja ka nisë dyve mi u dashtë. Po, që nga veç pak, qëtu është pak esenca, po ta Okej. shpjegoj pak ma. Um, edhe ja bëna një pyetje shumë real. Se ajo më tha, nuk kam që tha, ku të jam, nuk ke lidhje, po tha, kur du më konë lidhje, s'kam që tha, ti më përfshi me vajza tjera, që është gjë shumë normale dhe që e respektoj. Me vajza tjera. Nëse ka... Në mënyrë shoqënore. Po edhe në mënyrë E shoqënore. fjala u konë qëtu për kanë? Për Kate. Eli, unë e nga. Bro, unë Okej. sot diçka të kom thonë të dera. E çfarë? Bënë real, please, mëse... Je të desh me bo diçka, unë të më shpjegu për fillimin, të ma ke shpjegu për fillimin. Uh, qa ki ti me Benit, zbatoj me Benit. Bro, qërë unë po të tham, unë nuk kam, unë nuk ja kom nis kësaj gjaje me Benitën, Benita. Unë tu Ti marrë të respektoj parasysh shumë. marrëdhënien edhe qyse në fillim, edhe ke unë të respektoj, shake edhe ta njoh familjen. 700 vetje me o Po mu më duket që ka herë në shoqëninë që e kena, edhe sot thash, po deshta me ditë arsyen pse mu, edhe pse je largu. Nuk jem largu, jo. Bro, ti Na. ma ki kap mu dorën, kena bo check, ma ki kap dorën edhe në momentin që jena, kena mrrit të dera, bënu real, bro, please, se unë s'rej. Se më të E në vaj. momentin që jena hit të dera, e ditë që është Benita mas dera e në shuve. Normal, është e logjikshme. Bro, Unë për se nuk them është se për derisa ti me mund sa nuk ki, nuk është e logjikshme. Shumë, qëre, është Ose edhe e logjikshme, bën nuk për është. respekt ndaj saj, Për a qysh. respekt. Ose prej tute. Jo, nuk është për tute, për respektit. Vetë Okej. kam këtë natyrë. Okej, E, kupton, vetë e kam këtë kuptoj. Thjesht më dok Next. shumë keq sjellja ndaj meje, se thash, ua, adin. Nuk ka të keqe se edhe ti je shumë person i vetëdijshëm që i kupton gjëra. Edhe këto ta vlerësoj. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Po, pra, po, Edhe ke te pjesa nëse do me ditë më shumë, te pjesa e ranës, kur edhe si që kur nuk jep status në lidhjes ose pa lidhjes, ke shake, ti jep hapësirë tjerëve me hi aty. Unë për shembull më them që me Liunën ë jam në lidhje, më marr si shembull. Nuk guxon se burrat e kanë qëto, nuk guxon burri burr me hin në meq. Edhe po Si burri kur- nuk ja lejon. po nuk ja lejon. E, po ti ja veç ki pak. leju. Jo, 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 ka që ti e kupton pak. Okej, Dulce dolce. edhe Edi e kanë bon për bashkë statusin, kurkush nuk i pengon. As femrat aty se dhe ajo nuk e lejon, po as moshi nuk e lejon në pjesën e moshkit. A e kupton këtë gjë? Mhm. Kurse këtu halon në status nuk i na dhon, normal që ka drejt, krejt me orë me ngu, se nuk më pengon më kysa. Qatë ditën që tham, ej, jam me to, që atër punë kam me mu. E unë jam këtë person tjetër tani. A Yeah. Tani aty kanë punë me mu. Edhe aty është nuk i tu ta kërkoj, hiç mos tani. Oh, Veç më ko me brina dresh, se po, dhe se nuk i tu ta kërkoj. Po nejse. E po menon se po ta merr kusha? Jo, bre, o Elion, që fa pyetje bën me Po, qashtu, Që posha. qashtu e ka thu thu se i ka henë në Jo. luftë. Jo, thash nuk Apo i tu folën ta- përgjësi. Përgjithësi, Okej. që unë e mbroj, që është e jamja. Ah, okej. Edhe, thash, e bona Ah, kështu this dhe is pyetje. cute. Që tash E, më rru. Normal, ja bona ashtu edhe pyetje, thash, a pëlqen Kludin, a ke pas diçka me Kludin? Po. Tha, jo. Kurse sot, unë e kam bo këtë pyetje para 2-3 dite kur hinë në qaja pjesë. Po, Më thash, ti di ku i si kont. po. Unë kam qef qështu me bo pyetje, se kur çdo moshkull. Yeah, of Qaq. course. Ti e ki drejtin me rajt, po mos me rajt, me drejt e jutje. Kurse sot më tha, po kum pas pëlqim edhe për Kludin, po tha nuk kam mo. E mu që ke gënjeshtën, mu më bën që ma pish besimin. Qaq, nuk kom me zgat ma shumë këtë teori, ka pas pëlqim për Kludin, edhe muj me besu që nuk ka tani, po edhe mes me pas ose me pas, nuk ndryshon kur gjë në linjën direktive të ramës. Ka rajt, edhe unë kur të ranë me një raport, nuk kam qef. Qaq. Don me thonë. Se nuk është pjesë e xhelozisë, është pjesë e ramës. Po do me thonë ti je prish me to, nëse unë besoj që kemi mundreq prap, po për momentin je prish me to se ajo të ka rrejt për pjesën që e pëlqimit ndaj Klodit. Po, Bro, it's crazy. A mo ta qyre, mos të keq kuptumi, ka drejt me pëlqy, edhe me pëlqy kanë dënë, aja. Unë nuk jem të kuptu, nuk jem të ju kop pse e ka pëlqy, unë jem të kop pse ka rrejt. A e kupton këtë? Je, e kuptova. Po e ceka për pjesën e rrenës. Nuk kam qef, Eli, Eli qyre. Kur kush nuk ka qef me rrejt, po nashti, nashti e ki, e ki nun siklet, apo kupton? Nuk e di e kon lidhja se e kon në herë, po unë e di qysh më na gjithë në lidhje. Këto e kam... Po, po tash qërë, për shembull, nashti asej, asej i ka ardhë rëndë të marrë parasysh se është e re. I don't know. Ti a ki fol me to? A veç ju ki idhnu? Jo, jo, i kom fol, po besoj që kam me pas një bisedë, unë e marrë bisedë e pet, veç ja ceki sanët që nuk jam të i dosht, edhe nuk po du mu konë mu, Okej. se besoj që nuk është ide e mirë, na mu lëndu as njëri tjetrin, ë, edhe i shkon e mirë se kjo Te po edhe të ri nuk jeni bre pasha, dhe na din me bo Unë- filma. Jo, Mu mu ka duk shumë fake sot, po të kallzoj drejt. pasha, Edhe ata mënyra se si jeni gjithë përla, që i kam, se nuk i përbej se për nuk këtë gjë. kur përlahesh me dikon që e pëlqen nuk bën nuk bën gjeste të fëmijëve të se sh, sh, e, si sene, po Po. ulesh edhe ju me marr vesh krejt. Jo, Unë nëse përlana me një njeri që e du, unë Ama- nuk e lo kërkon qëtu me marr vesh. Shumë e vedishme, edhe bravo. Amo këtu, ë, hen edhe pjesa e lojës. Po Nuk normal, mundesh me presioni. kuptu a e ki për loja nuk e ki, edhe normal që shfaqës, nuk do të thotë që nuk e shfaq këtu, se këtu i para kamera. Yeah, Para kamera. kamera. Ë, nëse unë jam shefi Efekte juve, kamerës. unë muj me jam shef një pjesë juve, kurse jashtë nuk muj me më shef. Yeah. Edhe me këtë rast që po të tham që unë për beta, ju nuk e kom pos fake. Në betohem në ata 2000 që nuk e kom pos fake, se kam pëlqim, derisa kam pëlqim, Po a mendon që ajo ka fake ndaj teje? nuk e di, nuk dua se me menu. Që ato e prej borin, që atë nërkom edhe qaq, se muj më lëndu, nuk kam të dish më lëndu. Nuk më ndryshon Po, I gjë hope so, perceptimin e I hope lojës, që nuk unë Për një djegesh. debat, për diçka, unë Është shumë gjë e vështirë për që ata unë gjithmonë them, a din, nashti unë muj me pëlqy dikon, po në Big Brother nuk isha lidh asnjëherë se mungon siguri, a din në mungon ajo pjesa e sigurisë. Shumë e ki gabim. No, nuk e kam gabim. A bën me ta jop një shembull? Se unë nashti nuk kam guxim sa ti. Jo, që nuk ti është ki- po e, Ti e ç'të ki nashti guxim mu djek. Kurse unë Ti me... e femër, ndryshe. Yeah. Unë ta kuptoj atë pjesë. Se qëre, Elion, um, kimia, pëlqimi, dashnia nuk ka vend. Të betohem, ka njerëz uh, që janë sot, që janë konë në televizion, nashta janë konë në vendet më të këqija, Yeah. po i ka lidh. Yeah. Aty nuk, Nuk i parashikohet, nuk i dihet, e dihet. vërtet. E që ato ku nuk i dihet, tash ti, ti sa Po je bro, edhe vedishme- shumë shpejt bre. Dush pak ka dole me këqyr, O, jo, me këqyr, me kun pak me marat, me fitu atë siguri. E ju veç aj, hyp me kry, vim me hi, del ku del, apo kupton? Jo, jo, nuk kom del ku del, këna pos Del ku pëlqim, del u konë. Po ju se këtu jeni Si ti prej bijes, as dy ditë nuk, që unë po ta them si shoh që besom. me bien shumë jeni të bon. No, po bajat, është shumë e me bien s'kom pas vërtetë. kur gjë. Si ti kceve shumë shpejt. Unë kom- Do me thonë ti e ki pas bien ndërkohë e ki pëlqy Benitën, që Jo. ashtu pi bjen bro, për që ata unë jam ka të Ka ndihmoj dalë, në që zëre tash- Jo, vetën. jo, që kja është veç shkurtesë, që ta shpjegoj. Unë e- kur e kom ndje unë me bien, kur kom, kur kom këcy në parti, Po, më ka ndodhur një kimi. me Benitën. Po. Më fal. Okej. Po më që aty s'ka lind. Që, më- A më të tham vërtetën. Okej. Edhe ajo e ka ndje, e di. Po, Në me kimi bien nuk ka- fizike apo? Ka pas diçka. Po fizike se kërcimi Po. është fizik. Po, amo më ka tërhek. Qaq. Okej. Amo, të bia s'ka fillu kur gjë, edhe s- what the fuck, kjo konë pjesë e lojës, e këna shpëtu në një tjetrin, fuck it, edhe ma e keqe se si kom domë rëndësi heq, unë e komik, se disha që s'më pëlqejke. Okej. S'më ka pëlqy, diktuhet një, s'më kone Okej, ama je shumë unfair në Qa këtë i bje? pjesë. Je shumë rude, Fal beshep. je shumë s'po di që që i thuhet shqip. Je shumë i ashpër ndaj saj. A di një je ka sillësh pak keq me to. Jo, marë Bro. bukur, e- Nuk është i Besom se ashpër. unë nuk nuk jam ka ta them me të keq. Jo, nuk Amo është- për një me- s'do të thotë që i mëse të më hup thonë me të keq, nuk respekti. jam të mor as për keq as për mirë, po veç e ki gabim. No. Po, se me ta foli ma shumë se me ty. Jo se A nërsi pecë? me je, je, po i ki do shpreje shumë pa lidhje. Jo, mërë s'është pa lidhje, kjo është aja kesh qështu, po lidhje, se me ta e kam kit open. Okej. Aja Okej, nuk është jau di në shumë okej, marrëdhënie. sot e Unë më veç thati me njëri një më i thash. mirë, nesër, se e qëre, aja i ka emocionet e veta. Unë jam shumë stabil në emocionet mia. Aja i ka s- emocionet herë nalt, herë poshtë. Mhm. Edhe unë kur di që du, luftoj për atë pjesë. Për bjen nuk më luftu, unë e veç e kam pse? kry një sen. Tu në mu më duket që je, prej si je, je lidh me Benitën nuk adën je largu prej shoqënisë. A është ajo arsye se në qoftë se punë e respektoj atë gjë. Unë normal Po, se mu nuk që ashtu fokusu me një m'duket. lidhje, që Po, mundet aty më ka ndërtu. duk që Mu ka kum për... desh me ta ndërprej, se unë mendoj që Jo në se krejt ko- qëta shoqëni që janë lidhur qëtu, mendoj që na dy e kena pas shoqëni shumë paq, apo kupton? Fix, Pa asnjë gjest pa lidhje ose ngucje, kur s'ka edhe pas. në momentin që ti e shfaq, e ki shfaq pëlqime për Benitën, edhe ajo ndaj teje, ja ki nis atë tu tërhek prej prej edhe prej shoqënisë se na nuk është që kena nejt 24/7 kryem Po, kryem. kena, jena respektu. Po, e janë edhe do gjeste që ti kom thonë ma herët që mu e, më kanë rënë sy, si për shembull, Cillat? a din që shtu kur t'ja dhojmë dorën një një tjetër kur bëjmë gjit, Fix. edhe si në momentin që vjen Benita ti e nshon edhe Po, ani, ik, apo kja sen kupton? do të më vlerësu të Po, se... nuk duhet mu vlerësu se kjo Se? pi bende qysh si tinza, si po ta bëj mas, it's okay, Jo, në qoftë se në qoftë se është një gjë që e, ju pengon Sanet për juve, mos mu keq kuptu, prej dhe ku- kuj mos mu, ti, ti publik, për si po të keq kupton publiku, rreziku që jo me të keq të publiku, nuk të, tani, të po- Benita, o, Po o, ps, o, e, o, as Edi. si ja ki bu kur të kjarta? Ja, kom I bot think kjo. që gjithkush që tu mrena e din që na jena Jo, na kom pas bo, se shok nuk s'ka ku besoj që shkon. ajo tash, tash nuk pe di qëre, të femnat që ju s'di Unë mendoj qysh- që S'di që me na, ne veç të meshkujt të kenë ndryshe. Po vje keq, na nuk i menojmë këto zane. Na të ranat, të qëto zane, të mashtrimet, jo okej. ti menon se A përderisa te- ti nuk e nëshon dorën në sysej, është Po qe të i menu ti, bjen që hajt, menon. që shosh me një No, minutë. unë nuk jam ka kom mendim për që ata po vije po të ves, se mu Po po dhe unë m'duket s'po di shumë që më thomë, nuk e di, po m'duket shumë e çuditshme. Unë sot për qafova, Edhe thjesht po sot... du me thonë që në qoftë se është ashtu, ti mund është me më kallëzu se unë nuk, nuk du me të prish ty puna, po kupton? Unë edhe unë kom qef me kon ti i Po, lumtur. po Edhe, s'm ke- edhe pse në fakt nuk është që kum bu naj sa, Is- po Eksakt. pendi vetën keq, Po s- për kur pse gjë e heq. ndin, kurse n- ti vetë thove nuk u bo kur gjë. Po edhe nuk kum bo, është fakt, po. E, për që ato, Për s'ki derisa- nevojë me ndje. Sillesh, a din thëm, bë, a din, Eli, shumë për kur gjë. Ti- no, bro. sh- ksh- Për kur gjë. Kja nuk, bë, nuk ka të bëj kur gjë me ty, kja E me ke të kon. bëjnë për një gjenjeshtër të vogël që mu ma ka thy pak menimin. Kur gjë nuk më ke prish. E për gënjesht, a, no, unë nuk jam ka lidhe në që si një ka folni mu, se unë e di që unë s'kum bo sen. Amo, shoqnin me Po thjesht, ty nuk e Unë arraj. sot, se sot, edhe prap sot deshta me ta cik, po thash, hajt se ken shumë njerëz, a din, që thash, Bravo. që thash, toni, po- diçka i ka ndryshon. Po, Edhe është shumë fakt. jo, që në sot... Thu se atë- po tutesh prej Jo, mje.